Bedri Hamza pas ka shku në Mitrovic me dërzu postin e kryetarit Pecit. Thashë valla edhe këta nxarë janë qëta të opozitës, 1-2 veç të dërzu posta, jep ato. Shka puna ti në Albinit me sakatoj krejt. Veç dërzu ato, dërzu atje, dërzu kënena, metën të dërzu, ku dëni me shku opozit kështu. Bëllit pakëtën jo që po vini që po ankojit e une që po shoni. Mos boj nervoz shumë o burri fort se ashtu kështu Albini 60-70% fiton. Bëllit mos boj nervoz se tani po ju kushtojnë ato ilaqet shumë shtrejt. Jo në spital, jo anena, jo kënena. Rrini qetë. Mos jepni vetit stres. Ashtu kështu Albini 60% ka me fitu. Bëllit kështu rrini rahat. Bani qetësi shpirtit. Mose, ashtu kështu a ju sakaton. Edhe pse bojnë nervoz ju, kur gjo nuk ndryshoni. A i prap fiton 60%. E kështu ma mirë një qetë borë. Mos jep një vetit zashtu, se po dëni me pjell, kur po ishona për komente, dëni me pjell o borë. Kini kujdes, se shtimja nuk është largë. Po mëdhimi me ju quta në shtime ato. Kini kujdes pak, për shnetën e ju e kam, jo për temën. Shona ashtu kështu në Albini fiton 60%, unë jam i qetë, rahat, ama jo për mëdhimi, që ato është problemi, me juve, jo me mu. Njëse opozitën e për ju përshëndes, në që se keni edhe nëj post me dërzua nëj sen, dërzën e një shkruni se për tjetër sen nuk s'keni metë, edhe që tu hajdi në Facebook temi në lajka, në komente bani, se për tjetër sen ju opozita s'keni metë, hajde bani lajka që atu caka. Se për kësi kryetar komune, për ministra, kërministra, s'keni metë. Hajde ma mirë që atu të one, arre një rahat, edhe ka një herë javë që ka një selam shto ju përshëndes, ka një zemër të vogël, edhe u kry puna, vetë qetë. Pas ka dollë Berat Udbashi me mbrojt Ramush Haradinaj. U merë keq, ku ka ro Ramushi me mbrojt Berat Burxhola, Udbash vetë, babën Udbash, babgjyshin Udbash, stërgjyshin Udbash, veç në gone. Në gone shka ka thonë. Që dhe i ke shuk. Edhe të pojt, Kë po të me shqit Kosovën, po të në mja ondra dhe i qiqe ta, ose krinin këta laperat, që e ka prit në syre dhe i qiqen. Po se kë nuk e nërqebe, nuk më shefet, që sheni më shef ju, se s'ko që më shef. Deshta me vetë, këtë farë Berat Pevaqicën, Udbashin, pa jeti qaj që thejshë, unë e kam do e sapet pa kryme me do komandanta, të që kësbre, me do lapera komandanta, a do me të nëshu edhe videon shka ke thonë, o Udbash, e ti për dënë me brojt. Ramushin e ta din shumë mirë, kura i ka pas nevoj, krejt 99%, jo 1200% i popullit, kura kon a i në hog, e ka pas popullin, e ka pas mrapa, mbështetje, gjithmonë, ndash me pare, ndash me gjithë shka, i ka ndonë mbështetje. Kura pas rastin e Francës, e ka pas komplet popullin mastina, me mbështetje mastina. Qifti këtina që ka qu dosje në hog për me qu Ramushin, e Thaqin, e Kadrijen, e atjetrin, sot dolin këta takojnë Ramush Haradinën, kështë gjatë shumë bedhimet këtina. A që kjo është qaj që theke, po dhe kjo që kjo e ka bokrime, që kjo i njëti është. Edhe delë thët, jo, tash takon edhe i shon të atë vetë vendosis. Po ti para 20 vjetë e ke shoh Ramushin, para 20 vjetë e ke shoh Thaqin, e ke shoh, kanë ke mujtë e ke shoh. Gjithë kanë. Mos më shqetë bre patriot sot, o burë, se nuk je, Udbash je. Udbash, ti e din aferën e bunorit, e din këtë bota.
Mos më shit patriot o burë, se nuk je. Mos më shit që je dikushi. Se s'munësh me konë. Ti ke këcy, ka ke mujt. Hera nena, her kënena, ka ke mujt ke këcy o burë. Kus ke nëzon vend, ngu është ka thetë kë. Se kam do hesapet pasqarume me do matrapoza të uqekes. Që me do matrapoza të qëkësë. Që kjo është Berati. Kunç, dhe menujnë që, dhe me thonë... Me do matrapoza. Qërë matrapoza kër full... O, po më duket për shok të atë opozitës të këqyrë tinza me një synja din kështë spengoj Albin Kurtin. Ngone Albin Kurtin, oj opozit, ngone, 110.000 shkoj. Lojfi, ka që të këqyrë për mazdera për qelsa kështu, adin tinza. Se zgudzojnë me këqyrë kështu, hop, tas adin se i thet gruja, athminja, i thet shka për këqyrë Albin Kurtin. A kështu së në rrinë pa këqyrë, del në koridor, shkon WC, me telefon dur të janë olë zonin, edhe të ngu ka dalë Albin Kurtin. Ngu hop të së burë se këqyrë kingosh, 110.000 shkoj, live in YouTube. O burë, ta koll YouTube-in kë. Dilni hop të së ngëne, mës më shifi, opozit. Mës më shifi, ngëne. Qka ka të kese me ngu, në king. Ngone kërministrin e arshëm të Kosovës, Bedri Hamza. Siguroj qytetarët e Kosovës. I siguron kë? Që një prej vendimeve pora ka me qenë rritja pogave dhe pensioneve. Halo pa Imrana. Edhe rritje kvalitative. Po kvalitative. 80%. Qytetarët dojnë parashikueshmëri. Po, parashikueshmëri. Çdo përkrahje qytetarëve është e mirëseardhur. Është e mirë. E mirë, po që është parashikueshmëri. Edhe qëndrueshmëri, që në kupton. Ti dush me Veç, deshta me veta mund është me fitu më spori, për me rrit poga do të me fitu. Që i thaj në televizion ku kënë me një mision, i thaj jo tha dëshira, mësë më kalëzat dëshira, tha, po qka kënë me bon, tha, se qysh kam qef, edhe unë e tha kam qef më bon kryeministër. Tha, po a mund më bon? Edhe kjo dëshira, a mund është më bon kryeministër, që ato është puna. Mas pori do të më bon, do të me fitu vota, tani me rrit rrugat 80%, 90%, se ju e rritni, jo pare të idini që shkane, ani kë bedria, kë këtësane të idin. Ani për pare, tash 4 miliard, kë 99% të rrit rrugat sahura, për veti, se jo për po, për veti po, edhe për që ata trethit, adin ngusht që ata, se për po, si ka rrit, janë konë të në qeveri, po si kanë bojës të sene, se janë konë për pora. O, Albini ta koll lojen, 100.000 njerëz live të e këshyrë një YouTube. Këtë përvlë në burë, këtë ta koll lojen, këtë dhe YouTube-in ta djegë. Hajde opozit, hajde. Au, keni me fitu. Po, ja, keni me fitu.